ka qenë e shpejtuar e madje nuk u shpall nga njeriu i duhur. Shikon, unë mendoj që shqiptarët janë vënuar gjatë historisë pa fajin e tyre. Shpesh herë ndoshta dhe s'janë organizuar si duhet, por megjithatë ka qenë faji i tyre edhe në 12 dhe 13 në pastaj Londër kur janë ndarë, nuk ka qenë faji i tyre as dëshira e tyre. Mendoj edhe në 45-ën që është bërë për rrështim veçanti nga bloku i komunizmit, dhe po ashtu do të edhe deri në vitet 90-ta, kur kemi bën ndarjet plot. Unë mendoj që gjitha këto procese kanë stagnuar dhe Kosova ka jetuar edhe në regjimin okupues serb, por njëkohësisht edhe në regjimin komunist. Do të thotë njerëzit i kanë përjetuar dy dhuna, dy presione. Unë mendoj që momenti më i mirë për shpallën e pavarësisë së Kosovës ka qenë 12 qershor 99. Në atë kohë ka pasur një konsenzus nacional, ka pasur një mbështetje unanime, do të thotë të votës, cilin do të cep votës, dhe ka qenë ende freskët vujtja, gjenocidit që ka bu Serbia, angazhimet e tjera që bota ka kulmu edhe me intervenim ushtarak. Dhe mendoj që çdo ditë më vonë ka qenë e vonshme. Besoj kjo. Dhe kjo është fakt shkencor, jo vetëm fakt politik ose partijak. Edhe sot, çdo ditë që bëjmë një punë më vonë, është më dobët, po e zëmë që jemi antarë të KB-s, ma letë ka qenë me dhe më që shonë të nënë si sot, ma letë ndështë 2008 si sot, edhe ma fështi, ma letë sot se nesër, se rrështimi forcave politike globale ndryshon, dhe shofim që edhe sot në disa vende, po ndryshon, nuk janë ata akterët e vitin 90 bashkë glodhur, si ko që kanë qenë atë kohë. E dyta, se për këtë personit, me ndojtë i themi pra, dy gjerë. Pse e ledzoj deklaratën, Hashim Thaçi? Po që unë thëmë kështu. E para në kuptimin juridik, nëse më lejo ta them. Në kuptimin juridik, kushdo që ledzoj me vëmendje, deklarata e pavarësisë fillon kështu. Ne përfaqësuesit të zgjedhur popullit Kosovës. Por nuk përmendet kuvendi. Bonin me kuvendi, jo rasisht. Për shkak se kuvendi ka dërguar prej rezolutës 1244, rezoluta nuk e lejon shpallin e pavarësisë. E ke qartësinë e duhur, dhe unë po them, në zyrën time gjithmonë e kam mbajtur deklaratën e pavarësisë edhe të Kosovës edhe të SHBA-ve. Dhe parafërsisht fillon njëjtë. Dhe arsyeja ka qenë kjo, kur kem diskutuar me njerëz, të kem menduar që kuvendin mund të vijë. Rezoluta 1244 mund të vijë përfaqësuesi sekretarit, edhe pse ka qenë gjerman, një rekër i orientuar drejt, por në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë ka qenë një prej postulatave që është pozitive për Kosovën, thotë, e shpallur nga përfaqësuesit e Kosovës. Pra jo nga kuvendi. Nga kuvendi i cili ka qenë i kufizuar me kornizën kushtetuese dhe rezolutën 1244. Dhe në atë kohë nëse morën përfaqësuesi, nëse thotë ne përfaqësues të popullit të zgjedhur të popullit të Kosovës, përfaqësuesi më legjitim i popullit të Kosovës ka qenë kryeministri, kryetari i partisë më të madhe politike. E dyta dhe me vota ka qenë njëri më i zgjedhur me votat më të shumta që ka pasur në atë kohë. Mendoj këto dy janë postulate. Po në anën tjetër, i bën der Kosovës. A është zgjedh, është më thotë që ose me lexu deklaratën e pavarësisë mbi këtë kontekst, po themi të shpjegimit juridik, apo për shkak se ai ka qenë më i fortë pe liderëve politik në atë moment edhe thjesht ka ai ka mos përgjigjësi për me lexu deklaratën juridik që është në anën e tij. E dyta është momenti i po ashtu i rëndësishëm, ka qenë njëri më i fuqishëm politik. Dhe në një kohë kur bëhet një ngjarje më e madhe politike në një vend, pa dilem edhe barrën e përgjegjësisë pozitive dhe negative merr personi që ka barrën më të madhe politike. Dhe e treta natyrisht që ka qenë personi i mbështetur me fuqi politike edhe për ndryshimin që mund të bëheshin në kuptimin pozitiv për Kosovën. Dhe nuk ka kush gjatë keqe, gjithë të zgjedhurit e kanë shpallë pavarësinë e Kosovës, ai e ka pasur nderin që ta lexoj, dhe unë mendoj që nuk ka askush hidhrim që duhet ta ketë, nuk ka pasur legitimitet qytetar kërkush më shumë si ai, po do të thë edhe është një person që identifiku edhe me luftën për liri, pra nuk ka diçka ne bila ditë, kur kemi qenë kuvendin e Kosovës, një ndër përvatit tonë ka qenë, cilat familjet i thirrim, sa onë se është vendi shumë i vogël atje, kem pos, pra kemi përvu gjithë njërzit kontribuës që t'jenë prezent, do të t'je vetëm deputetet, po dhe të tjerë, bile në kam betë shumë kesh, për njërë që kanë qenë familjet e dëshmorve, burgosur politik, njërës intelektual, vujtjet e ndryshme, që s'kanë mund